Boksiri me preordhe nga Kosova, Besani Moni, ka mbetur i vrarë të shtunë mbrëma pasi u qëllua me armë zjarrin nga disa persona. Mediat gjermane kanë raportuar se disa persona pa pritmas kanë shtënë në drejtim të Nimonit, i cili në ato momente ishte duke dal nga një restorant. Gazeta më e madhe gjermane, Bild, shkroi: një grup prej 5 deri në 6 burra ishin ulur së bashku në një kafene. Më pas thuhet se të gjithë janë larguar së bashku nga restoranti. Pastaj pa pritmas pati të shtënë jashtë. 6 deri në 8 të shtënë raportuat se janë qëlluar. Policia dhe ekipi i shpëtimit raportohet se shkuan më njëherë në vend ngjarje, mirë po mjekët e urgjencës nuk mund të bënin asgjë. Shkaku që ish kampioni i Evropës ndrajet nga plagët e mora. Personat që kanë shtënë drejt ish kampionit të Evropës ndodhen momentalisht në arrati, siç konfirmoi prokuroria e policisë gjermane të dielën. Të shtunën në mbrëmje me 9 mars 2024, një 38 vjeçar vdes si pasojë të shtënave në qendër të qytetit. Autori ose autoret janë arrati, thuhet ndër të tjera në komunikat. Lente cike gjithashtu se në këtë qytet, Nimoni kishte mbetur i plagosur në vitin 2013. Nimoni ishte fantastik në karrierën e tij profesionale, ku konkuroi në kategorinë super të lehtë dhe mbylli karrierën me 26 fitore, ku 22 prej tyre ishin me nokaut. Karriera e tij në boks zoti gati një dekadë, ndërsa gjithmonë u vlerësua lart për dominimin që kishte në ring dhe kundërshtarë. Nimoni me 15 tetor 2011 fitoi titullin e parë profesional duke mposhtur Manga Sar pas plot 10 raundeve. Kurse suksesi më të madh e arriti në vitin 2014 ku nokautoi Ronda për të fituar titullin IBF. Ai pastaj humbi ndaj francezit Frank Horçe dhe pas kësaj betaje mbeti jashtë për një kohë të gjatë, shkaku i lëndimeve të shpeshta. Nimoni u rikthye në ring në vitin 2019 duke mposhtur Temu Toyman dhe ndeshjen e fundit profesionale e zhvilloi me 14 tetor 2019 ndaj Adnan Zilic.